s'pa ku do protestohet nga ana e partisë demokratike dhe aleatëve të kësaj force politike? Po ne kemi bërë të qartë në bulevardin ndryshmor të kombit tek kryeministria. Ne problemet i kemi me majorancën, me qeverinë, me kryeministrin. Që që është krejt normalin, tila raset protestohet pranë godinës ku qeveria ushtron në aktivitetin me cilin qytetarët nuk janë të knajur, janë krejtësisht pa knajur. Si pas policisë, ajo është vija kuqe, ju nuk duhet të kaloni vijën e kuqe, thot policia është. Po, këto janë vijat kuqe të vendosura nga policia e një qeverie thellësisht arrogante, që në veprimtarinë e saj nuk ka në konsiderat asnjë interes të qytetarëve, një qeveri që vjedh zgjedhjet, një qeveri që ka kapur sistemin e drejtësisë, një qeveri që ka kapur median, sikurse keni pa dhe një kohët e fundit, një qeveri që është e korruptuar nga koga deri tek këmbët, një qeveri që nuk hap vende pune, nuk rrit paga e pensione, e përjedhoi qytetarët detyrohen të shkojnë në emigracion si në fillim të viteve 90. Kështu që të marrësh në konsiderat vijat e kuqe të kësaj qeverie do të thotë që ta shtysh Shqipërinë edhe më shumë gremin. Dhe është përgjegjësia jonë që ti kundërvihemi kësaj qeverie. Kjo protestë pse nuk bëhet? Bie fjalën në bulevardin, më fal, në sheshin. Po unë ju thash, ne problemin nuk e kemi as me Pallatin e Kulturës, as me Hotel Tiranën, por e kemi me Edi Ramën, i cili po qeveris në mënyrën më të keqe të mundshme këtë vend. Do t'i tregojmë tërë Evropës që ka një Shqipëri tjetër, nuk është ajo Shqipëria e raporteve të Komisionit Evropian apo e raporteve të disa ambasadorëve këtu, por është ajo Shqipëria që unë ja u përshkrova shkurtimisht pak më parë.